Nga e mërkura, qytetarët e Kosovës kanë më shumë zgjidhje për pushimet verore. Bile mund të shkojnë drejt bregdetit turk pa posur nevojë të ndërrojnë shpesh mjete transportuese. Globus Travel e prezantoi në Prishtinë rrisin e radhës. Për si vjetë, rrisia është fëturimi jo në ekskluzivisht nga Prishtina për në Bodrum, besoj që kemi pa gjenë duhur edhe kemi bërë zgjedhjen e duhur. E për pos fluturimi direkt, kjo kompani ka menduar të ratoj pushuesit në hotelin më luksoz, Lujo Hotel, që nuk gjendet hiq më largë se 10 minuta nga aeroporti i Bodrumit. Ne nuk ofrojmë pushime të zakonshme, por bëjmë kurse për pikturë dhe parukeri. Jemi ndër dy hotele që kemi oferta ultra inkluzive, me bife ekstra dhe dhoma shumë të bukura. Kemi 1500 të punësuar dhe nëse kemi 1500 klient, atëherë do të kishte për secilin nga një punëtor që do të kujdesej. Globus Travel në sektorin e turizmit operon afro 3 dekada në Shqipëri, Amerikë dhe tani e 2 vite edhe në Kosovë.